Nga ana tjetër, gjithçka në politikë duhet bërë duke pasur në fokus interesin e qytetarëve. Dhe në këtë kuptim, ne do të kemi propozimet tona për ato, jo vetëm që i kemi premtuar në fushat, po dhe që ne e kanë kërkuar gjatë fushatës. Reforma territoriale, e cila duhet të çojë akses në shërbime më të lehtë për qytetarët, që duhet të çojë më shumë, po themi, më shumë efikasitet në shërbime dhe më pak numër punonjësish. Pa, kuptoj këtë që të gjitha për të mos, argumentat e majorancës për ta pasur më të mbledhur territorin dhe argumentat e Partisë Demokratike. Po, kjo është një diskutim tjetër. Pra, ja që nuk ka bashkëpunim, një variant do sjelli, nëse ka variant Partia Socialiste, ne do të çojmë një variant tjetër, duke marrë të gjithë elementet apo duke vjel që të gjithë mendimin që vjen nga qytetarët, nga strukturat lokale të partisë për të mos pasur një reformë elektorale, por për të pasur një reformë territoriale mbi të cilën të shohim që shërbimet shkojnë aty ku duhet. Nëse arriten edhe më shumë bashkitë, ne sot cilat ishin qëllimet, se duhet parë qëllimi i reformës territoriale kush ishte. Qëllimi i reformës territoriale ishte të kishte më shumë akses dhe më afër, se prandaj janë po themi autoritetet lokale më afër qytetarit, të kishte më pak numër të punësuarish dhe të kishte efikasitet më të madh. Ne jemi të variantit që duhet të ketë shërbim sa më afër qytetarit, që duhet të ketë numër punonjësish, jo që i shërbejnë rilindjes dhe partisë shtet në fushat, po që i shërbejnë qytetarëve, që duhet të ketë të gjithë shërbimet e tjera që kanë të bëjnë me shkollat, me shërbimin në spitalor, apo me ambulancat, apo me shërbimin në po themi në drejtoritë e mjedisit, bujqësisë, të gjithë shka tjetër duhet që t'jenë sa më pranë qytetarëve, pa diskutim që duke pasur më pak shpenzime si që ka qenë më përpara. Pra nuk i ka vlejtur Shqipëris përveç të si reformë territoriale, reforma e bërë në 2015. Duke t'i qartë qëndrimi juaj, po për reformën zgjedhore, a ka një pik nga ku do të niseni dhe ku ju para prakisht pa ullur në tryez dhe pa filluar të punoni e keni të qartë që do t'a kërkoni të ndryshohet nga reforma aktuale? Njërë ashtë të qartë, e kemi nisur që tani. Ne kemi adresuar, apo kemi futur të gjithë adresimet ose beodirit në kërkesën që kemi bërë për Komisionin e Timor. Pra Komisionin e Timor po e quaj për masakrën elektorale, për keq përdorimin e të gjithë burimeve shtetërore, për kthimin e partisë në funksion për kthimin e shtetit në funksion të partisë, partisë shtet, për shpërdorimin e dhënave personale, për përdorimin e, po themi, bukës gojës, të ndihmës ekonomike, për të marrë votën, për përdorimin e fondeve të tërmetit, për gjithë elementët, për përdorimin e komitetit teknik për ndaluar emigrantët. Që të gjitha këto element janë një bazë mirë, jo vetëm për të parë se çfarë do të ndryshohet në të ardhmen, po për të ndryshkuar cilin do në mënyrë personale që ka abuzuar me këto. Është e gabuar ngritja e komisioneve hetimore, sidomos për komisionin hetimor për hetimin e zgjedhjeve të 25 prillit, sepse zgjedhjet i humbi Basha, ka deklaruar Berisha. Ka një përgjigje ndonjë për këtë? Shiko, unë e ndjek doktorin dhe pa diskutim që një prej elementëve që më ka bërë të jem edhe më në momentin se kam qenë i përfshirë në zgjedhje, po themi lokalisht aty ku isha i ngarkuar, ka qenë statusi i tij i gjatë dhe qëndrimi i tij për masakrën zgjedhore, pra ka qenë ndër të parët i cili ka po themi ka bërë diagnozën e plotë të vjedhjes së zgjedhjeve, kështu që zgjedhjet ose vjedhen ose humben, nuk mundet që dhe të humben dhe të vjedhen. Dhe unë i besoj doktorit të pas 25 prillit. Të kuptoj.